Këta janë disa nga fëmi që kanë betur në këtë zonë malore. Dikur, në këto vargëmale të garadaku të prashevës, jetonin mira banorë shqiptarë. Tani mund të numrohen familjet që janë duke jetuar në pak fshatrat të populluar. Dhe li dalipi është lindur dhe rritur në fshatin e lindës. Aj me profesion është mësues. Aj thotë se jeta në këtë zonë është e vështirë. Shteti këtu në malsi si dhe mos, në malsi të Prashevë, nuk ka investu thujse asë -as për mi këta banorë këtu, ata të pak që kanë qenë, mas luftës, Çdo vit është u paku rinia sidomos shkollat janë tu afër mbylljes në në Karini hiç absolutisht me hezën kët malësinë e, e prashës së një zonë dhe tri ose treja e në fshatin Maxhere banorët ankohen për rrugën ata thonë se investimi në infrastrukturë do të mundson të kthimin e jetës në këtë zonë sikur shteti të kishte investuar në infrastrukturë, edhe ti kishte subvencionuar diçka që mirën me blektori, me bujtësi pak ma të gjallë, do edhe do të ishte zhvillu edhe jetën në fshatë, do edhe do të ishte interes edhe ja tyrve që në ljarguve që prejkët ujtë, edhe do shtë të këthejhen. Pja dalë mi dyqysh, me bujtësi e me që të më është mirë këtu me pasë pun, dhe që më konë rruga kërësore, rruga më konë, që janë kërësore, më konë rruga më mërë menja më që edhe të i të dhe banorë të thejen pak, më ma gjallë Kretari më të madhe lokale të Karadaku të Saravajkës, Rashiti, akuzon pushtetit lokale dhe ato qëndrore të servis për mos investim në këthim të të zhvendosurve nga kjo zonë e asë për ata pak banorë që jetojnë këtu. Problemet kërësore janë që është elementeve kërësore tjetës, rruga, ujë, rrujma, janë foqat sërbe këtu mrena të rejtojë tonë, edhe mund të thëmë që basje lokale e të të ravajkës është zbrazur për në përgjësitë. Thejmi ma sëmik u është bon në vitin 2001, por shumica prap u këthy në vendet të tjera, pasi që nuk u mundësu edhe kushtet për jetë. Dikur në këto mali e tonin mëse 5.000 banor, mos investimet në infrastrukture, më pas edhe luftrat, ndikua që nga kjo zonë të largohen qindra familje. Këto zonë janë mjaftë të përshtashme për kultivimin e blektoris, bletaris dhe pyltaris, epse jo dhe turizmi.